Për herë të parë në Shkodër u çel cikli i tretë i studimeve doktorat në ekonomi dhe turizëm i qëndrueshëm. Synim që Fakulteti Ekonomik ja ka vendosur vetes prej 2 vitesh, por konkretizimi i tij erdhi në 30 vjetorin e hapjes së Fakultetit Ekonomik. I fillojmë aktivitetet me një ngjarje kaq të rëndësishme dhe kaq të shënuar me hapjen e ciklit të tretë të studimeve pranë Fakultetit Ekonomik, doktoratur në ekonomi dhe turizëm i qëndrueshëm. Në fakt, këtë cikël i tretë i hapur tashmë pranë Fakultetit Ekonomik plotëson të tre ciklet të studimit të ofruara nga ky fakultet. Është shumë e rëndësishme të theksohet që studentët e parë doktorant janë student të Fakultetit Ekonomik dhe të fakulteteve të tjera të Universitetit të Shkodrës janë kolegë tonë, pedagog të brendshëm dhe pedagog të jashtëm të universitetit. Për profesorët që u bën pjesë e këtij projekti, çelja e doktoraturës jep një tjetër zhvillim fakultetit. Për 66 vite në rrallë, Universiteti i Shkodrës ka ofruar vazhdimisht ekspertizën e tij në një gamë të gjerë fushash dhe ka bërë përparim të dukshëm për dy arsye domethënëse. Së pari, ka ruajtur thelbin e tij, vlerat mbi të cilat ka mbështetur kërkimin dhe edukimin, dhe së dyti ka dëshmuar aftësinë e tij për t'i përshtatur e përgjigjur kërkesave dhe pritshmërive të kohës. Shumë dëshirë për dalë me sukses dhe ambicie pozitive për çtuar vlerat shkencore të Departamentit të Turizmit dhe të Fakultetit Ekonomik. Duke pas në qendër të punës tonë, pikërisht në hapjen e këtij programi, atë të parën filozofinë e bashkëpunimit, fakt që është filozofia e punës në Fakultetin Ekonomik, sepse ky program filloi pikërisht me një takim të gjithë dekanëve të gjitha fakulteteve. First of all, I'm very happy to be here today. Jam shumë i nderuar që vini në Shkodër pas 5 vitesh. Një insistim i pedagogëve i cili tashmë u konkretizua me ciklin e tretë të studimeve. Jam i sigur që kjo është një arritje e cila duhet vlerësuar për universitetin tuaj. To establish PhD studies in North. Irsida Kopliku dhe Arian Gjura janë 2 prej 10 studentëve të brezit të parë të doktoraturës. Aktivitetet në kuadër të 30 vjetorit të Fakultetit Ekonomik do të vijojnë për gjatë gjithë javës. Këtë të hënë nisën me ekspozitën e cila përmblodhi momentin nga 3 dekada, ndërsa do të pasohet nga konferenca shkencore.